Habit Banorja e Big Brother. Zemër, unë jam e para që kam garë Porsche në Shqipëri. Mos harroni të bëni like dhe subscribe Gota News Albania. Tek ne do të gjeni lajme, kuriozitete dhe produksione unike Shqip. Ariola Demiri është një nga personazhet më të përfolur muajt e fundit. Kjo edhe për shkak të pjesëmarrjes së saj në Big Brother VIP, ku ka rrëfyer shumë për jetën e saj. Aktoria ka folur për vështirësitë e saj të mëdha në jetë, ndarjen nga bashkëshorti dhe sakrificat për të rritur tre fëmijët e saj. Mirë po Ariola nuk ka lënë pa përmendur edhe pasionin e saj për makinat. Gjatë një bisede mbrëmjen e kaluar me Donaldin dhe Angel, ajo është shprehur se ka qenë femra e parë në Shqipëri që ka ngarë një makinë Porsche. Ariola ju drejtua Donaldit: "Zemër, unë jam e para femër që kanë vozitur Porsche në Shqipëri dhe bëhet fjalë për vitin 2008, kur atëherë ishin gjërat ndryshe." Kjo video mundësua nga matrapazi.com, dyqani më i madh online në rajon, dhe okazion.com.pl, faqja njoftimeve më e madhe në rajon.